Kjo është mendësia saj, unë e mua u kundra meje. I dyri është deputeti. Deputeti, kemi pasur manualin e çmimeve në. Dhe thashe për drejtja është edhe deputeti opozitës. Për. Manuali çmimeve i fundit ishte në 2015. I para fundit, falë. I fundit u besi i vjetë, 2024. Se ka theni gjusë fjallë, 9 vjetë, pëse s'kemi manualin. Do t'i disha arsyet pëse s'kemi pasur manual për 9 vjetë. Se në 2015 ka qenë euro 120. 2023 ishte 100. Edhe fitoni vetëm nga kursi ata, pra ta e kam bedrë. Edhe i fundit është edhe profesori. Profesori ka qenë hartusi rregullores parë për licencimin. Është profesori asociuar në fakultetin e inxhinierisë së ndërtimit. Është edhe në një farë kohë ka qenë edhe antar i komisionit të dhënies licencave. Ka një 15 pika në licencë. Nga 15 pika 8 i ka të jashtëligjshme. Ne këtë diskutojmë. Dhe ju nuk u ulët fare të diskutojmë? Jo, për... unë i dëgjova, i dëgjova deri në fund, domethënë, nuk është problemi a domethënë a diskutohet apo nuk diskutohet. Ne duhet, erion që thash, ne duhet diskutojmë domethënë se çfarë është e mira publike. Domethënë pra si funksionon sot inxhinier. Me licencim. Licencor. Ajo kryetaria e licencave, zonja që është atje, duhet vinë ditë, le të vinë këtu, balafaqohemi. Unë nuk kam parë akoma një licencë që të jetë dhënë sipas rregullores. Se si e merr? Si ti do qefi asaj? Pra ajo thjesht e ka në dorë dhe zbaton sipas dëshirave të veta se kujt do jap licencën e njëjtë. Po shkoj se këtu afër edhe ti mund ta marrësh atë licencë. Dhe çfarë më duhet mua të marr licencë? Pavarësisht se nuk kam studiuar. Asnjë gjë më të njohësh kryetaren. Tingëllon bizarrë pra. Ja po them një gjë, ne ta marrim vetë gjithë. Licenca për mbikëqyrje dhe kolaudim duhet të kesh 15 vite punë. A ka ndaj njëri nga ne këtu e që nuk dita mbeli 15 me një numër me dyshira? S'besoj se ka. Të shite kjo komisioni licencave. Ka doktora, ka profesora, ka nga kryeministria, ka nga ministria, ka nga instituti ndërtimit, ka nga instituti... Ka dhe ka. Qa nuk ka atje, dhe ma, ti shofësh me gradat atje, dhe atje, dhe thoi, ne pas kemë bërë atë anërë, kjo komisioni jonë. 25 veta që marrin pjesë në atë komision nuk dita mbedin 15 me numër tjetër? Ka që bajave, asë doa. Po pse kemi arritur në këtë pikë? Ja, pse kemi arritur në këtë pikë? Janë shumë gjera për këtë, më kryesoria pse kemi arritur në këtë pikë, se flasim për inxinjerina, pas faktikisht nuk jeshtë inxinjeria kjo punë, po të themë në diska, katër inxinjeri themelore ka bota. Inxinjeri kimike, inxinjeri mekanike, inxinjeri elektrike dhe inxinjeri ndërtimit. Këto janë katër themelore, të tjerat janë derivat i këtyre katër inxinjerive. Inxinjeri kimike çfarë prodhon? Prodhon ndonjë aljaza, ndonjë material, ndonjë tekstile zero. Inxinjeri mekanike, ke ndonjë motor, ndonjë raket, ndonjë gjë zero. Inxinjeri elektrike, ke bërë në transformator, generator, rotor, stator, asnjë gjë. Pra kjo kufizohet vetë i zgjerë ndërtimit, praktikisht. Sepse këtu është si vetëmi lëmë që mund të operohet në Shqipëri. Se vetëm kjo është lëmë, jo vetëm kjo është lëmë, jo. Po këtu ka pare publike, se kjo punë bëhet për të përfituar ka pare publike. Jo nga në një gjë tjetër. Ne sot kemi 1500 inxhinier të licensuar. A disa kompani kemi të licensuar, a më rjen? 2500. Ma nga bje një kompani ndërtimi, nga një inxhinier për dy kompani ndërtimi. Po pse është e mundur, pse ka kaj shumë interes? Shiko pse ka njerë të vim pak të kjo ligji, edhe të kundërshtarët e ti, po edhe të kata që, si me thënë, e mbështesin e kanë artuar e kanë bërë. Kjo zonja që e kundërshton me të madhe, e do ishte mirë të ratonim në njërë dhe për balë. Thotë që ka mbledhur 2400 firma. Po 2400 firma që e parë punës nuk dihet njërë, se si është bërë. Është bërë nga platforma online change.org. Po pra po, po. Kjo është mënyra se si është deklaruar. Janë 400 firma, ju a them unë, janë 400 firma të njoma të inxhinierve dhe janë 2939 të tjera të mbledhura online. Ta si po themë unë statistika që mundëm të mbledhim. Kjo 400, ja, sa përqind e inxhinierave është? Nëse janë 1500, duket qartë si pastaj që janë gati 25%. Tashi që të rektori universitetit,
Meri me radhë gjitha institucionet, shkot deri te kryeministri. Asnjëri në këtë republikë nuk e di sa inxhinierë ka Shqipëria. Asnjëri, përfshi edhe kjo zonja. Sepse nuk janë të regjistruar. Jo vetëm se nuk janë të regjistruar, por s'kemi na një statistikë. S'ka licencë. Nuk, po kjo licencë ajo nuk ka përditson asnjë gjë. Përditësimin e fundit e ka bërë në 2020-ën. Nga 2020 deri tani ka kaluar 4 vjet. Pra ju thoni që është domosdoshme që të jetë një ligj që ngredh dhe urdhrin e inxhinierit. Me patjetër, edhe